Dhe pse pritshmërit për pjesëmarrje ishin të mëdha, është shënuar të premte në mbrëmje aktiviteti parashikuar prej ditësh në forum Panairi, i titulluar Taverna e Adriatikut. Panairi, i organizuar nga Bashkia Durrës, ka nisur natën e ditë të parë në shëtitorën Taulantia. Ekspozimi dhe degustimi i produkteve tipike lokale të zonës me në qendër verën, por jo vetëm, si dhe ekspozimi i punimeve të dorës nga artizanët e qytetit, kanë qenë në qendër të këtij panajiri. Dy ditë mbushura me programe artistike të pasura që nuk kanë munguar as koncertet, janë pjesë e kësaj ngjarje artistike në qytetin bregdetar, tashmë që jemi futur në kulmin e sezonit turistik. Aktiviteti mësohet se ka për qëllim promovimin e potencialeve gastronomike dhe artizanale të fshatrave turistik dhe të qytetit të Durrësit.